në mënyrë që fjala procedur mos jetë e barabartë me konceptin pengmarrje. Dhe duke folur për pengmarrjen, duhet shtoj dhe diçka. Në asnjë parlament demokratik nuk tolerohet jo ndërhyrja fizike, po goditja në dinjitet e atyre që janë aty të pranishëm. Nuk tolerohet, nuk është liri fjale. Dhe në këtë pikë, masat duhet jenë të menjëhershme, ashtu si që ka rregulloria. Asgjë më shumë, asgjë më pak ama. Legalizimi i rrugaqërisë në sallën e kuvendit është bashkëveprim dhe bashkëfajsi në goditjen e të gjithë atyre të rejave dhe trimëve dhe atyre familjeve që ndjekin kuvendin e Shqipërisë. Është një goditje në nivelin psikologjik, është një goditje në nivelin edukativ dhe mbi të gjitha është një goditje në aspektin social, sepse krijon vetëm nxitje të urrejtjes dhe krijon vetëm zgjerim të hendekut, të pamerituar për shqiptarët që e ka hapur dhe e mban hapur dhe e gërmon politika. Dhe kur them politika, nuk flas siç flasin të dërguarit me punë këtu në Shqipëri të vendeve të tjera, politika në përgjithësi jo. Ajo pjesë e politikës të cilën ne, për fat keq, nuk e kemi dot përballë, por e kemi gjatë gjithë kohës mbrapa, duke u përpjekur me të gjitha llojet e metodave që të na pengojë të vazhdojmë ne përpara. Më tutje, dhe këtu dua ta mbyll me pjesën që ka të bëjë me funksionimin e kuvendit, e dëgjuam edhe nga kryetari i grupit dhe duhet të ecim me shumë vendosmëri në futjen sa më thellë të teknologjisë në punën e kuvendit. Me gjitha ato që u thanë. Dhe e kemi thënë dhe herë të tjera, unë mendoj që kanali i parlamentit në televizionin shqiptar duhet të kthehet në një kanal të parlamentit, jo thjesht për të lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë seancat e kuvendit apo komisionet, por shumë më tepër se kaq. Vendet e tjera e kanë një kanal parlamentar, duhet ta kemi dhe ne, dhe kjo duhet bëhet nën kujdesin e kryesisë së kuvendit, duke ftuar patjetër edhe përfaqësuesin e opozitës. Dado Reqen është akoma si është situata me profesor Gjek Marakajn, është akoma nën kryetar, iku si u bë. Apo ai jep dorëgjën dhe ata e mbajnë. Okej, shumë mirë, është profesori, është një aset pozitiv. Shpresoj që kjo mos i kushtoj në goditje në brez. Duke vijuar më tutje, duhet në vizoj si konkluzion nga fjala e kryetarit të grupit edhe një herë, që ne jemi këtu për të bërë punën tonë. Dhe për të gjitha arsyet që i dim, puna jonë nuk pret. Puna jonë nuk pret. Do t'ishte qershim mbi tort, sikur të tjerët të ishin të interesuar për të bërë të njëjtën punë. Punën për vendin dhe për antarësimin e vendit Bashkimit Evropian. Nuk janë të interesuar. Përkundrazi, janë të angazhuar që me çdo mjet dhe mënyrë të përcjellin jashtë kufive të Shqipërisë hobin e zi që ky vend është një narkoshtet. Dhe ndërkohë, këtu brenda,
janë të interesuar që vetëm të pengojnë. Prandaj, pa hequr dorë në asnjë moment dhe për asnjë arsye nga gatishmëria për të bashkëpunuar nëse do të vinë të ulen në tavolinat e bashkëpunimit, ne nuk do presim për asnjë rast dhe arsye askënd për të vazhduar të bëjmë punën tonë. Kjo do të jetë shumë e qartë. Unë e mirë kuptoj shumë edhe thirrjen e miqve, partnerëve, predikuesve të dialogut, të bashkëpunimit, konsensusit. E mirë kuptoj, jemi të gatshëm, por bashkëpunime, dialog dhe ulje në një tavolinë të përbashkët me zor, unë nuk kam parë. Kështu që për ne e rëndësishme është që asnjëherë dhe për asnjë arsye të mos mbyllim derë. Asnjëherë dhe për asnjë arsye mos marrim kariket e tyre bosh edhe ti larg qoftë djegim siç i digjin ata. Kariket bosh janë aty, duan të vinë, le të ulen. Duan të bashkëpunojnë, bujrum. Duan të japin alternativë, mirë se të vinë. Për të tjerat, rrugët janë të ndara, ne përpara, ata mbrapa. Ne gjithmonë më përpara, ata gjithmonë më mbrapa. Po keni parasysh që sa më mbrapa të mbeten, aq më e fortë do të vi e hona e lehjes së tyre. Sepse ajo që ata bëjnë, në shqipen time quhet lehaqenie. Në ndërkohë, dua të vazhdoj duke thënë se duhet të mendohet përveç tjerash edhe ngritja e një grupi nismëtar për ndryshimet kushtetuese. Ne kemi shtruar qysh në krye të këtij mandati nevojën që Parlamenti i Shqipërisë të zvoglohet në numër. Kemi një parlament me 140 vet dhe fare mirë mund të kemi parlament me 100 vet. Gjë që do ta mirëpriste publiku, gjë që do të racionalizonte forcat dhe burimet e tjera, por nuk është vetëm kjo. Ka dhe aspekte tjera që duhen rivizituar nga sigurisht njerëzit që dinë se çfarë shohin, dinë çfarë lexojnë, dinë çfarë thonë dhe çfarë shkruajnë kur vjen fjalë tek kushtetuta e Shqipërisë. Kështu që duhet ngritur një grup që pastaj të hapi një proces, natyrisht është shumë më tepër se sa një reformë zgjedhore apo një reformë administrative territoriale, kështu që kërkon shumë më tepër hapësirë, angazhim, burime etj. Por duhet nisur kjo punë. Duhet nisur kjo punë, ambicia e unë duhet jetë që në fund të mandatit ne të kalojmë edhe një reformë kushtetuese. Në ndërkohë dua të vazhdoj me çfarë u tha këtu, duke ju referuar një momenti të ngritur nga kryetari i Komisionit të Sigurisë dhe Mbrojtjes, i cili u referua organizimit të një digjese me ministrën e Brendshme si një shembull që në këndvështrimet e tij unë nuk e kam ndjekur,